Edi Rama ishte këtë të shtunë në Vlorë për të ndjekur nga afër procesin e vaksinimit, i cili tashmë vijon në fashën 65+ dhe pritet që nga hëna kjo fashë të zbresë në 60+. Kryeministri nuk ka kursyer sulmet e ashpra ndaj presidentit Meta, i cili tashmë sipas tij është kandidat zyrtar në Vlorë me siglën e partisë së tij. Presidenti ka ose më saktë president Ilir Meta tani është kandidat zyrtar i partisë tij në Vlorë. S'ka asnjë problem, natyrisht që ai bën një fushat atipike, skutave me subjektet të OFL-s i shoqëruar me gjykatës dhe prokurorë që janë nxjerrë jashtë nga procesi i vettingut dhe ndërrojnë revanshin nëpërmjet Saliu dhe Ilirit. Shpërndan dekorata nuk diskutohet, përveç shpërndarjes së tereqeve, presidenti ofron edhe indulgjenca, si për shembull nxjerrjen nga burgu të vllajt të X-it apo të kunatit të Y-lonit. Duke u ndalur tek opozita, Rama sërish u ndal tek tubimet e saj, të cilat sipas tij mund të sjellin rritje të numrit të infektimeve. E kanë vënë interesin e partisë dhe interesin e pushtetit ose më saktë e planit për pushtetin mbi interesin e shëndetit të njerëzve, por edhe kjo do të mbaroj shpejt dhe ne lutemi që postoja të mos jetë e papërballueshme. Edhe më herët lideri i majorancës ka sulmuar presidentin Meta që sipas tij së fundmi synoi rrëzimin e qeverisë përmes krizës në aeroportin e Rinasit. Prej ditës nesër me edhe pas nesër, pra ditën e hënë, ulim.